shumë rëndësishme që e bëjmë këtë këshill konsultativ dhe këtë, le të themi, fillim të ri të bashkëpunimit mes autoriteteve lokale me qeverinë tonë. Them qeverinë tonë që pavarësisht se në bashki kemi të majtë të djathtë, qeveria është e jonë, është e shtetit shqiptar dhe duhet jetë aty për të na lehtësuar pak këtë punë, sidomos në disa problematika që kemi hasur të gjithë dhe besoj që flas edhe në emër të kolegëve të opozitës, sepse një shpinë katun, se është katun Kavajës, është katun Tiranës, është Pukës së Fusharzit, apo Carandës së Vlorës, është një shpinë katun. Dhe të kërkoj të njëjtin mal me letra, të njëjtin arkitekt, të njëjtin licencë, të njëjtin çelës për të hyrë në sistemin elektronik, si një hotel në Qerret, apo si një hotel në Tiranë, apo si një hotel në Vlorën, Carandë, ka qenë një problem shumë i madh. Ka qenë një volum jashtëzakonshëm pune, sepse procedura është njësoj, si për një shtëpinë fshat, si për një infrastrukturë të madhe në qytet, një hotel ikonik. Kështu që besoj që jemi në momentin ideal për ta adresuar, teksa sot në një vend tjetër në Tiranë po mblidhet samiti i ministrave të Europës për turizmin ose ministrave europian të turizmit, ne ndërkohë duhet lehtësojmë fillimisht veten tonë nga disa barra dhe sidomos popullsinë rurale nga një burokraci të tetë ngarkuar, a thua se do bëjnë gjithë hotele me pesyje në Zalbastar apo në Vilës apo në Vakumone ose Gjysulkojnë, disa fshatra shumë periferik të Tiranës. Edhe besoj që kjo vlen për të gjithë dhe pas këtij parashtrimi politik unë dua të kaloj dhe fiksi siç i kemi konsultuar me kryetarët edhe të majtët të djatë, sepse janë fenomenet përbashkëta që na e lehtësojnë punën të gjithë. Fenomeni i dytë që besoj që adresojmë sot, edhe prapo i bëj një parashtrim politik përpara se të bëj një parashtrim teknik. Ne kemi një super ngarkesë jo vetëm me strukturat në fshat, por ne kemi një super ngarkesë me lejet për punën tona publike. Dhe këtë theme kanë dhe të majtë dhe të djathtë. Do thotë që për të bërë një shkollë, ne kalojmë një procedurë si dikush që po bën një pallat për efekt përfitimi. Çështja është që shkolla Samir Frashëri ka qenë aty përpara se të bëshin pallatet. Duke qenë se u prish nga tërmeti, fillon dhe tani kërkohen procedura të dhënies leje që duhet të mbajë distancën nga pallatet, ndërkohë që janë pallatet që kanë ardhur mbrapa dhe janë legalizuar, por shkolla që rindërtohet nga e para, po të jetë e verbër ndaj ligjit dhe të aplikojë të gjitha kriteret e lejes ndërtimit, i bie që shkolla re duhet të jetë shumë e vogël se e vjetra. Kështu që kemi hasur disa anomali ku ne kemi po flisja me Antinin çfarë. Edhe jam i sigurt që është një fenomen që e ka dhe Ministria e Infrastrukturës, ku ti mund të kesh 90% të territorit lirë, por ka dalë një shtëpi pyk aty, e cila fjala vjen nga rruga Ndremjeda ose të ngjitur me shkollën Ismail Qemali ose tek rruga e Bogdanëve, shikon që ka dalë një pyk aty, dhe ti praktikisht sistemi nuk e meton dot leje fizikisht vetëm për një anomali të vogël në terren dhe praktikisht gjithë komuniteti vuan dhe s'kemi si e shpjegojmë qytetarëve që nuk e metohet dot qytetarëve jo, po prokurorëve jo. Se nuk emeton dot sistemi, qoftë edhe për 1 cm katror që është i pa adresuar, le të themi për çështjet pronësisë, ose mund të ketë një mbivendosje, ose mund të ketë një gjyq që ka një mas sigurie. Ne sot jemi në situatë në Tiranë ku ne nuk japim dot leje vetes son për të bërë punime në varrezat e sharrës, se një gjyqtar i ka dhënë mas sigurie një vile që është brenda në parcelë të varrezës. Dhe praktikisht sistemi nuk gjeneron dot leje, po supastrua gjithë 100% prona. Ju thash disa nga këto çuditërat, sepse jam i sigurt që çdo kryetar bashkie ka një mal me çuditërat vetat. Nëse ne na lehtësohet kjo punë e lejes dhe nëse le të themi pjesa madhore e pronës është e lirë që kantieri të vazhdojë, mos mbahen peng komunitete tëra dhe mos kemi dhe probleme pastaj për të sqaruar organeve drejtësisë se si një shtëpi e ndërtuar pa leje ose një pyk në një rrugë ose në një aks, një gjyq nuk mund mbaj peng pastaj gjithë zhvillimin e atij komuniteti, sepse humbasim kohë çmuar dhe humbasim dhe ciklin financiar me cilin bën këto punë. Kështu që kjo është e pika e dytë. Pika e tretë, që më vjen mirë që po adresohet sot dhe për këtë do flas kë pjesa teknike, ka të bëjë me sistemin e lejeve tani jo për shtëpi, jo për hotele, jo për punë publike, po për agroturizmin. Ne kemi sot një anomali të jashtëzakonshme ku kemi AZB-n dhe Ministrinë e Bujqësisë shumë të gatshme të investojë dhe të kontribuojë dhe të ndihmojë këta qytetarë që investojnë në agroturizëm. Ndërkohë, leja dhe procedura e lejes, nëse do jetë sipas rregullit standard, qoftë edhe për stall, qoftë edhe për një bujtin, qoftë edhe për një bed and breakfast, është njësoj si gjithë atyre. Kështu që propozimi ynë është që të lehtësohen këto procedura, siç po lehtësojmë shtëpitë e fshatit, shtesat e fshatit, muret rrethuese, pjergullatat, të lehtësohen dhe infrastruktura që kërkohet
të pajiset me leje për efekt fondeve të AZBR-s dhe janë struktura kryesisht akomoduse, stalla ose le të themi mini përpunime siç janë bagjo. Një bagjo për shembull është ndryshe nga hotel interkontinentale, s'mund të ketë njëtën procedurë. Kështu që nëse politikisht bijem dakord për të treja këto ndërhyrje, atëherë nga ana teknike po e lexoj shumë me shumë shpejtësi, nëse kemi dakordsi politike të gjithë palët që ta lexojmë këtë situatë me këto propozime konkrete dhe unë do ta depozitoj këtë sipas gjithë atyre sugjerimeve që kemi marrë nga bashkitë, me shpresën që do reflektohet në ndryshimet ligjore edhe në votën e parlamentit. Pas pikës numër 11, neni 3, shtohet pika 11.1, 11.2 me këtë përmbajtje. Leje ndërtimi për investime dhe ose mirëmbajtje të infrastrukturës publike është akti i miratimit kërkesës për leje ndërtimi dhe lejimit të punimeve me qëllim të investimeve dhe mirëmbajtjes së infrastrukturës publike. 11.2, Këshilli Teknik Publik Vendor është organi kolegjial i ngritur nga autoritetet vendore i përbër nga jo më pak se 5 antar i miratuar nga Këshilli Bashkiak, i cili shqyrton dhe vendos me miratimin apo refuzimin e kërkesave për leje ndërtimit dhe certifikatat e përdorimit për investime dhe mirëmbajtje të infrastrukturës publike në kompetencën e autoritetit vendor me përjashtim të lejeve sigurisht që janë kompetencë e Këshillit Kombëtar të territorit. Pas neni 39, shtohet neni 39, fraksion 1 me përmbajtje sim poshtë. Leja e ndërtimit për investime dhe ose mirëmbajtje të infrastrukturës publike. 1. Leja e ndërtimit për investime dhe ose mirëmbajtje të infrastrukturës publike është e nevojshme për çdo ndërtim, riparim, restaurim, mirëmbajtje, rehabilitim apo prishje të objekteve ekzistuese, instalim apo ngritje ndërtimeve të përkohshme të cilat kryejnë infrastrukturën publike. Dokumenti i lejes për investime dhe ose mirëmbajtje të infrastrukturës publike përshkruan të gjitha kushtet për kryerjen e punimeve të ndërtimit në përputhje me dokumentacionin shoqërues, kërkesës dhe normave dhe standardeve të përcaktuara në këtë ligj dhe aktet nënligjore të nxjerra në zbatim të tij. Pika 3. Me përjashtim të lejeve të cilat janë kompetencë e Këshillit Kombëtar të territorit, investime dhe ose mirëmbajtje të infrastrukturës publike në kompetencë të autoriteteve vendore, shqyrtohen dhe miratohen apo refuzohen nga Këshilli Teknik Publik Vendor, sipas procedurës dhe dokumentacionit parashikuar në rregulloren e zhvillimit të territorit. Pika 4. Pavarësisht parashikimeve të dispozitave të këtij ligji dhe akteve në ligjorën zbatim të tij, lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtje të infrastrukturës publike përjashtohen nga zbatimi i kushteve dhe kufizimeve për sa i përket elementëve teknik të parashikuar për kushtet urbane, distancat, intensitetin, koeficientin e shfrytëzimit të parashikuara në dokumentat e planifikimit si dhe procedurës për leje zhvillimi, por pa cënuar interesin publik apo privat. Pra bëhet fjalë për të marrë gjithë lirinë për ta bërë shkollën shkollë, çerdhën çerdhë dhe kopshin kopësht, pa pasur këto anomali që tipikisht kemi pasur me sistemin e vjetër të lejeve. Kërkesa dhe shqyrtimi apo ndërveprimi institucional për leje ndërtimi për investime dhe mirëmbajtje të infrastrukturës publike kryhen në formë shkresore sipas procedurës përcaktuar në rregulloren e zhvillimit të territorit duke përjashtuar nga sistemi elektronik i lejeve. Kjo do na jepte një liri të jashtëzakonshme të vazhdonim me flas vetëm për infrastrukturë publike. Pika 3. Pas pikës 9 të neni 42 të shtohen pikat 10, 11 dhe 12 me përmbajtje si më poshtë. Certifikata e përdorimit për lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtje të infrastrukturës publike miratohen nga autoriteti i cili ka miratuar lejen e ndërtimit. Pra nëse është bashkia që e ka kaluar këshill teknik, po bashkia të ketë mundësi të japi certifikatën e përdorimit. Vetëm nëse punimet janë kryer në përputhje me lejen që kjo bashki, kjo autoritet vendor, me lejen e miratuar të ndërtimit e vërtetuar kjo nga deklarata notariale e zbatuesit të punimeve, mbikëqyrësit, kolaudatorit më pas aktit konfirmimit të kontrollit përfundimtar. Procedura e dokumentacionit për kontrollin përfundimtar dhe pajisjen me certifikat përdorimi të objektit në fjalë parashikohet në rregulloren e zhvillimit të territorit. Pika 11. Për objektet e ndërtuara përpara hyrjes në fuqi të pikës 10 neni 42 nëpërmjet këtij ligji, të cilat janë ndërtuar nëpërmjet vendimeve të Këshillit Teknik të çdo bashkie, si organe kolegjiale të ngritura më herët me vendim Këshillit Bashkiak, pavarësisht sa është parashikuar dispozitat ligjore të 107/2014-s për planifikimin dhe zhvillimin e territorit dyshuar, dhe akteve ligjore të tij në dispozitat ligjore për kontrollin dhe disiplinimin e punimeve të ndërtimit, apo çdo akt tjetër ligjor apo në ligjor, certifikata e përdorimit do të jepet nga Këshilli Teknik Publik Vendor, nëpërmjet procedurës dhe dokumentacionit që do të përcaktohet me vendim të Këshillit Ministrave. Dhe pika 12, certifikatat e përdorimit të miratuara sipas parashikimeve të pikave 10 dhe 11 të këtij neni dërgohen për regjistrim pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, shkresërisht nga drejtoria përkatëse që administron dokumentacionin e Këshillit Vendor. Besoj që këto ndryshime reflektojnë ato shqetësimet tona prej vitesh. Si dhe propozim për ndryshimin e VKM-s 408 për miratimin e rregullores së zhvillimit të territorit të ndryshuar. Kështu që kemi bërë propozimet për ligjin dhe propozimet për VKM-n 408 sipas
kërkesave që na kanë ardhur sistematikisht nga të gjitha bashkitë për tetë mbajtës edhe të djathtës. Shkronja 4 e pikës 3 nenit 7 shfuqizohet. Pika 2 pas pikës 6 nenit 9 shtohet pika 7 me këtë përmbajtje. Përjashtohen nga parashikimet e këtij neni lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike. 3. Neni 11.1 të ndryshoj si më poshtë. Leja ndërtimit për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike është akti miratimit kërkesës për leje ndërtimi dhe lejimit punive për ngritje rrjete shërbimi ose sigurie publike, të rrjetit elektrik, rrjetit ujësielcave të kanalizimit, rrjetit ngrojes, rrjetit telefonisë, të internetit, kanaleve të kullimit apo të kanaleve të ujitjes, leje të rrjeteve rrugore dhe sinjalistikës rrugore nga subjektet publike ose private sipas legjislacionit të fuqi. 2. Lejet e ndërtimit për investimet publike ose mirëmbajtjet e infrastrukturës publike në kompetencë të autoriteteve vendore kryen nëpërmjet procedurës së pajisjes me leje ndërtimi për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës lëshuar nga Këshilli Teknik Vendor i përcaktuar me vendim të Këshillit Bashkiak. Dhe 3. Lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike në kompetencë Këshillit Kombëtar të Territorit përcakton në nenin 15 të kësaj rregullore. Tani, pas nenit 15 shtohet neni 15.1 me përmbajtje si më poshtë. Procedura dhe dokumentacioni për kërkesat për lejet e ndërtimit për investimet publike dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike në kompetencë të autoriteteve vendore, kërkesat për leje ndërtimi kryen nga subjektet publike ose private, pasi projektet e zbatimit janë miratuar me vendim Këshillit Teknik Publik Vendor dhe pasi kanë kaluar fazat e miratimit në përputhje me vendimin e Këshillit Ministrave numër 354 datë 11/5/2016 për miratimin e manualit të tarifave për shërbime në planifikim territori, projektim mbikëqyrje dhe kolaudim. Kërkesat hartohen në formë shkresore dhe depozitohen pranë drejtorisë përkatëse të bashkisë, pra të autoritetit vendor, që administron dokumentacionin për diskutim dhe miratim në Këshillin Teknik Vendor. Këshilli Teknik Vendor, pra Këshilli Teknik i bashkisë, shqyrton në mbledhjen e radhës kërkesat të depozituar për pajisje me leje ndërtimi për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike. Dokumentacioni për pajisjen me leje ndërtimi për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike janë pika A, kërkesë shkresore për pajisje me leje ndërtimi, nënshkruar dhe vullosur nga subjekti kërkues, pika B, vendimi Këshillit Teknik, i cili ka miratuar projekt zbatimi shoqëruar me gjithë dokumentacionin bashkëlidhur këtij vendimi. Thjeshtojmë jashtëzakonisht të gjitha procedurat e çdo lloji bashkie për investimet publike. Pavarësisht pikave të sipërcituara, për lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike, projekti dhe kushtet e lejes ndërtimit mund të rishikohen ose ndryshohen nga vetë autoriteti që ka miratuar lejen e ndërtimit, për arsye të paparashikuara më parë. Për t'u thjeshtuar, shtroni një rrugë, del komuniteti, mungon dhe një rrugic, ose një lidhje, ose një nye me një fshat, me një katun, me një lagje, zakonisht ndryshimi i projektit shkon në një leje të re. Ndërkohë këtë ndryshim fare mirë mund ta miratoj vetë Këshilli Teknik që ka miratuar dhe lejen e përgjithshme. Kërkesa për rishikim projekti propozohet nga mbikëqyrësi dhe zbatuesi në formë shkresore dhe shqyrtohet dhe miratohet ose refuzohet nga Këshilli Teknik Vendor. Pas nenit 27.2 duam që të shtohet neni 27.3 me përmbajtje sim poshtë. Certifikata përdorimit për lejet e ndërtimit për investime dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike miratohet nga autoriteti që ka miratuar lejen e ndërtimit. Për lejet e miratuara nga KKT, certifikata përdorimit shqyrtohet dhe miratohet sipas procedurave dhe dokumentacionit të nenit 27, kurse për lejet e miratuara nga Këshilli Teknik Vendor, certifikata përdorimit shqyrtohet dhe miratohet nga po ky Këshill që dhe ka dhënë lejen për punën publike. Pika 4, certifikatet e përdorimit parashikuar në pikën 11.9.22 të ligjit 107, i ndryshuar, miratohen nga Këshilli Teknik Vendor pas kërkesës shkresore nga subjektet zbatuese. Dhe duhet vendimi miratuar i Këshillit Teknik, si organ kolegjal i ngritur më herët me vendim Këshillit Bashkiak para hyrjes në fuqi të pikës 10.9.22 për planifikim dhe zhvillim në teritorit. B, deklarat notariale nga drejtuesi ligjor dhe teknik i subjektit zbatues, C, akti kolaudimit, që është mëse normale dhe gjithsesi ne e kërkojmë për çdo investim, dhe D, relacioni mbikëqyrjes së punimeve i nënshkruar nga mbikëqyrësi. Dhe në finale, aktin e marrjes në dorëzim nga drejtoria përkatëse që ka kryer investimin. Dhe e fundit, pas nenit 27 fraksion 3, të shtohet neni 27 fraksion 4 me përmbajtje sim poshtë. Mbikëqyrja punimeve për lejet e ndërtimit për investime publike dhe mirëmbajtjet e infrastrukturës publike. Mbikëqyrja punimeve për lejet e ndërtimit për investime publike kryhet nga subjektet dhe persona fizik dhe juridik të pajisur me licencë fushën e mbikëqyrjes së punimeve ndërtimit, cilët hartojnë aktin e kontrollit përfundimtar. 2. Akti i kontrollit përfundimtar depozitohet pranë autoritetit vendor, shoqëruar me deklaratë notariale të përgjegjësisë dhe mbikëqyrjes me licencë.
Dhe tre, autoriteti vendor nëpërmjet drejtorisë përkatëse kontrollon zbatimin e punimeve dhe përputhjen e deklarimit mbikëqyrës me aktin e kontrollit dhe lëshon aktin e konfirmimit të kontrollit përfundimtar. E kuptoj që kjo pjesa teknike nuk është edhe aq interesante, po ishte shumë e nevojshme sepse kemi të paktën unë kam 9 vite që e has këtë problematik, disa nga kolegët në varësi të eksperiencave të tyre në bashki e hasin këtë problematik. Ju garantoj që pavarësisht ç'a janë bashkitë të PS-së atë PD-s, të gjitha bashkitë do të çirohen nga një barr edhe një tension i jashtëzakonshëm, por edhe procedura ligjore të bëra kryesisht pamundura, edhe në histori në shpjegimet me organizatat e tjera ligjzbatuese, ku na duhet të shpjegojmë se si jemi në pamundësi për të aplikuar për punimet publike që prekin shumë territore dhe shumë prona, të njëjtat rregulla që aplikon një privat që ka një ndërtesë të kufizuar në pak metra katror. Dhe ju garantoj, zoti ministër, që nëse ju na ndihmoni të bëjmë këtë, do hapen kantiere, do bëjmë punë publike pa sikletet dhe pa, le të themi, ndrojen që kanë shumë bashki që të ecin përpara duke ecur në një fushë të minuar të një ligji që na e ka pamundësuar të vazhdojmë investime, ku kemi pasur prona të paqarta, të dubluara, të kontestuara me masa sigurie ose me proces legalizimi që na kanë bllokuar totalisht investimet në shumicën e bashkive. Kështu që po e depozitoj edhe figurativisht, përveç se formalisht pranë jush, edhe uroj që të merren parasysh kërkesat tona, duke qenë se kemi edhe një raport teknik që adreson të gjithë këto çështje. Kombinimi i të dy VKM-ve, 308 dhe 283-shit, do thjeshtojë në mënyrë shumë të madhe dhënien e lejeve dhe për jo vetëm për ndërtimet, pra që përmendëm, pra mure rrethuese, mure mbajtëse, çati, shtëpi tip, por edhe për objektet objektorale, duke thjeshtuar masivisht procesin, kështu që hapi i parë është kjo VKM e 283-shit. Gjithashtu të gjithë kjo paket lidhet edhe me kontrollimin e disiplinës punimeve në ndërtim, i cili gjithashtu lidhet po me këtë element duke na facilituar mënyrën se si kontrollohet apo disiplinohen punimet. Pra kjo sot kemi pjesën e parë të një pakete, e cila synon në tërësi të saj të thjeshtoj procesin e marrjes lejeve, veçanërisht kur bëjmë fjalë për lejet individuale, për shtëpiat që njerëzit kanë nevojë, shtesat e shtëpive, muret mbajtëse, muret rrethuese apo ndërtimet me funksion blektoral dhe bujqësor.